Qysh jeni mirë, qysh jeni mirë. Po kaloni me mloma, jeni mirë. Qysh jeni? Qysh po kaloni? Mirë, shumë mirë. Unë jam tu lyp atë femnën Barbie, a kini po najkun? Jo, jo, Barbie, a din? A din Mos je tu na lyp neve ndonjënën se... Jo, jo, Barbie, veç një herë kum taku para luftës, u kon një Barbie e plastikës. Se tash gjysa e stradës ju bo plastikë. Si të gjysa Barbie të këtu. E, ku është Naimi, a keni po Naimin? Naim. U shku me lyp Barbie. Po më si që është. Edhe unë e kesh me lyp Barbie. Si jeni, si po kaloni Naim? Mirë, faleminderit. Si E, njoni ka bo femën. Ja mos thuj. Më në fund. Duartrokitje. A e dini be, a e dini be çfarë them? Me leda është. A me leda? Me leda, beso Naim. Unë kur të më thirë telefon, që ma snap, ku je? Që ma snap, ku je? Thash ti grue, e më kom është dërej, gru të shpia dhe ka më super që ma snap, a e të që ma snap. Po, po se gratë xhelozojnë tani, mua ki po, kur t'i bëjnë një fmi, dy fmi, tre fmi, katër fmi, pritojnë edhe me xhelozu, se s'kam vakt. Naim, Po, urdhno. më kanë thirë Big Brother. Ja mos thuj. Seriozisht. Po tash a knej a anej? Jo, po të kallzoj drejt, më thanë Leo dhe unë në Big Brother. A po, a? E, thash me bu me marras ata, tani jesë edhe pa dënë edhe pa ata. E, Kësa raha, kësa raha. Edhe doshta me shku në Big Brother Shqipni. Ha. Bijat ka ishin. Jo, a vlla. Vlla, mos shka se dëshmush atë ratë, më bo si Luizi. Na e, unë i thash, i marr katër vllezër nga vllezër mëziu, veç katër i nxerri, i çoj në Big Brother atje, buhem pesë që atë ratë. Me Luizi. Jo, unë e lujna me rishpigjen. Naim, ja po shki këto të Kosovës. A në të të Kosovës, ma mirë. Njëna bi tha vlla, shko ti këto të Kosovës, se na bijat vina aty kështë me ta bu surprizë. Ha. Tani nesër shkrym portalet. Bijat e emocionuan Raim Strujën. Ha. A din ti që im shku me deka, im shku ushtar atje, a bëjë që kë? Bijat të gjitha së bashku në dran. Befasojnë Raim Strujën. Veç mu ka kujtu një katili, e venon shpin temën, për do me bëjemën. Veç jam Emën që ko me ta vonë, ko me kom në emën një nemën. Ama imagjine e Naim. Ata banorët a din sa ishin gëzu kur kishin një që po du me shku në Big Brother. Pse? Stresi të gëzu për mu. Jo. Do me nu që jam qimili. Ajo vilja, ti qa kishtë thonë? Ha. Su i Rahimit në dveshtit se Batmani. E unë shke e puthin foqe, kishe menej që kum gabu, ku menuj që është ai Getinja. Para mendoj, he. Plus, njoni aty ish bëj një ram, kishe, kush është Raha? Kush është Raha? Njona e Shqipnis, atë që kishtë thonë? Ha. Ai është Rahim Korenti. Korenti? 200, 220. Thash më hongre një i motër, se 221 gjithë të kohë. 221. Gjuli kishtë thonë, Raha në të flen me mu. Ha. Ja, bo me flet nuk kam vakt. Pse? Ja, ja, Me ro me Gjulin edhe me flet, vdikë. Harro e këtë. Në në me let, jo. Si jam në pjatimve me pantullet ngushta, aty me imi kallzu pezi dashurie, s'kam vakt, do bo. Me dosh na veç nomën e dujmë. A që shtë? E de. Le, po shkaj aty pi kallzej. S'mëj, dash, gjë, po, o, s'bë me shku, se me bu me ronë aty. Jo që i bujnë gjellën aty e fshin. Dhe të rruga bë shkojnë të e fshin nesër, në sabah dhe shkojnë. Edhe, po s'pa Big Brother e nejmë. Ha. Me bu me shku aty që bëj aty. Luj quke me ta. Jo. Ke kujdes fjalorin. A i thuni quke? A, mirë e ki. Ja, Jo, në quke. A i thuni quke? U stile, aty luj quke. Ata bujnë ma, betu në luj quke. kush i E, quke? e, po, po, me qito po. Po që e them në em gjallë së më shën. Ha. I thash e zemër që se kanë me mi dhonë një 40 mijë euro me ime në një dy javë debdi më fëllirot. Ha. Thash zemër është ai fitoj edhe 200 mijë euro. Ai zemër tha 300 mijë euro t'japën. Ja. Ta ta marrë Big Brother në bërtën, tha, që të ta sillesh në për bërë, s'ki vakta me shku atje. 300 mijë? 300 mijë. Prit, prit. Apo vjen edhe ti? Po, de. Jo, që je i mirë, që je i mirë, që je i mirë. Po kaloni me mloma, jeni mirë. Qysh jeni? Qysh po kaloni? Mirë, shumë mirë. Unë jam tu lyp atë femnën Barbie, a kini po najkun? Jo, jo, Barbie, a din? A di Mos që ku- je tu na lyp neve në njonën se... Jo, jo, Barbie, veç një herë kum taku para luftës, ju ko një Barbie e plastikës. Se tash gjysa e stradës ju bo plastik. Si të gjysa Barbie të këtu. E, ku është Naimja, e keni po Naimin? Naim. U shku me lyp Barbie. Po mundësi që është nuk. Edhe unë e kesh me lyp Barbie. Si jeni si po kaloni Naim? Mirë faleminderit. Si je E, njëni ka bo femën. ti? Jo mos thuj. Më në fund. Duartrokitje. Është, a e dini be, a e dini be çfarë them? Me leda është. A me leda? Me leda, besonajmë. Unë kur të më thirë telefon, që ma snap, ku je? Që ma snap, ku je? Thash ti gruja e me kom është dërej, gru të shpia dhe kam e super që ma snap, a e të që ma snap. Po, po se grosë gjelezujnë tani, mua ki po, kur ti bëjnë një fmi, dy fmi, tre fmi, katër fmi, pritojnë edhe me gjelezu, se s'kam vakt. Na jem, Urdhno. më kanë thirë Big Brother. Jo mos thuj. Seriozisht. Po tash a knej a nej? Jo, po të kallzoj drejt, më thanë Leo dhe unë në Big Brother. A po, a? E, tash me bu me marrë ras ata, tani jesë edhe pa dënë edhe pa ata. E, Kësa raha, kësa raha. Edhe doshta me shku në Big Brother Shqipni. Ha. Bijat kojshin. Jo, a vlla. Vlla, mas shka se dëshmush atë i ratë, më bo si Luizi. Na e, unë i thash, i marrë katër vlezër nga vlezër më ziju, veç katër i nxerri, i qej në Big Brother atje, buëm pesë që atë ratë. Me Luizi. Jo, një e lujna me rishpigjen. Na e, ja po shke këto të Kosovës. A në të Kosovës ma mirë. Njëna bita vlo, shko ti këto të Kosovës, se na bijat vina aty kështë me ta bu surprizë. Ha. Tani nesër shkryjnë portalet. Bijat e emocionuan Raim Strujën. Ha. A do ti që im shku me deka, im shku ushtorat, ja, be, që të. Bija të gjitha së bashku në dran. Befasojnë Raim Strujën. Veç mu ka kujtu një katili, e benon shpin temën, për do me bo emën. Veç emën që Emën që ko me ta vonë, ko me e kom në emën një nemën. Ama imagjina e najmë. Ata banorët atë sa ishin gëzu kur kishin një që po du me shku Big Brother. Pse? Stresi të gëzu për mu. Jo. Të menu që jam qivili. Ajo vilja, ti sa kishtë thonë? Ha. Su i Rahimit në dveshtit se Batmani. E unë shke e puthin faqe, kishe menoj që kum gabu, ku menoj që është ai Getin, jo. Faleminderit. Plus, njoni aty ish bëj ignorant, kishe, kush është Raha? Kush është Raha? Njoni e Shqipnis, aty që kishtë thonë? Ha. Ai është Rahim Korenti. Korenti? 200, 220. Tash më hongre njoj mu, të se 221 gjithë të kohë. 220. Gjuli kishtë thonë, Raha në të flen me mu. Ha. Ja, bo me flet nuk kam vakt. Pse? Ja, ja, ja. Me ro me Gjulin edhe me flet, vdikë. Harroje këtë. Në në me let, jo. Si jam në pjatimve me pantullet ngushta, të me imi kallzu pezi dashurie, s'kam vakt, do bo. Me dosh na veç nomën e dujmë. A që shtë? E de. Le, po shkaj aty pi kallzej. S'mëj, tash, gjë, po, o, s'bo me shku, se me bo me ronë aty. Jo që i bujnë gjellën aty e fshin. Dhe të rruga bëshkojnë të e fshin nesër, sa ba dhe shkojnë. Edhe, po s'pa Big Brother e nejmë. Ha. Me bu me shku aty që bëj aty. Luj quke me ta. Jo. Ke kujdes fjalorin. A i thuni quke? A, mirë e ki. Ja Jo, në po. A i thuni quke? I stile, aty luj quke. Ata bujnë mohabet, unë luj quke. E, po, po, me qito po. Po që e them në em gjallë së më shën.